Ajo e Xhevdet Mustafës, mund ta quajmë tani të të zbardhur sepse ka disa kështu elemente aty që mund të, do të vazhdojnë ë të ketë variante dhe versione të ndryshme. Për çfarë për shembull? Për shembull, zoti Limaj tha që është përdor është përdorur, është bërë një skemë kundër Kadri Hazbiut nga Hekuran Isai, ministri i Brendshëm i asaj kohe. Dhe gjithçka ishte e habitshme sepse nuk nuk ka të hedhur nga një shërbim i huaj njeri që të kalonte me tren do vinte, atë e tha të saktë ai. Me tren ai tha do vinte të vriste Enver Hoxhën tha, ai që vjen për të vrarë Enver Hoxhën nuk vinte me tren tha. Kush ka ardhur me tren, fal? Xhevdet Mustafa. Erdhi me me varkë, pastaj me tren. Po, po, Xhevdet Mustafa, shiko, duhet të flasim realisht. Xhevdet Mustafa ishte një antikomunist. i bindur që donte të luftonte për përmbysjen e regjimit në Shqipëri, të duhet t'i japim hakun atij. Dhe ai ishte gati të sakrifikonte edhe jetën e vet për ta për të arritur këtë qëllim. Po. Dhe e, ai e, shërbimi që e mbështeste, Bëhet fjalë CIA. CIA, por bëhet fjalë edhe për shërbimet italiane. Po, edhe shërbimet italiane, sa i... Që mbështesin, krijuan grupin, unë pse ta thashë unë ty pastaj që sigurimi ka vepruar jashtë. Dhe në këtë grup u përfshi, ju, u përfshi dhe dikush që ishte pjesë e shërbimit pjesë e shërbimit dhe ishte dërguar me detyra jashtë. Ishte dërguar në Zelandën e Re. Dhe u kriju grupi. U kriju grupi dhe synimi ishte sepse ata edhe duke mos e njohur shumë situatën në Shqipëri mendonin që është kollaj me ardhë me vra udhëheqësin ose me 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 bo dikë. E kupton? Dhe ata sigurimi e dinte un un Në atë kohë po. kam qenë student, sa kisha shku në vit parë. Ishe student? Student. Dhe ne që ishim student e po. dishim që po pritet me ardhë një bandë. Ça thua? Po. Edhe ne që ishim student e dinim. Ua. Që po Nga pritet, po qarkullonin fjalë, e dinte gjysma miletit që po pritet me ardhë një bandë sepse lëvizshin forcat në zonën e Durrësit, në zonën e Lushnjës, Pra di zona. Ua, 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 ua. Pra, ça sekreti kishte këtu tash? S'kisha asnjë sekret. jo, fakti që dini ju si studenta. Po, pra, si studenta, ë, pa pa pas, edhe mua më ka bërë shumë përshtypje kjo. Më vonë jam njoh, i kam studiuar gjithë. I ke lexuar dosjet? Absolutisht gjitha dosjet i kam studiuar, edhe në nivele studimore i kam studiuar në këto paktën këto që kanë qenë në arkiv të Ministrisë së Brendshme kur po? unë vazhdoja dhe i kam studiu dhe ata hapi parë, domethënë, hapi parë ishte gabimi në zbritje, në zbritje. Vendi? Vendi. Vendi ishte llogarit në Durrës, ku ai kishte pikën e kontaktit, ose më saktë ishte, ishte edhe një në, në, në zonën e një hidrovor, në zonën e Qerretit, ka qenë dikur aty dhe ishte dikush nga kontakti që mund të priste, ata u çorientuan, për, jo busulla, jo kjo, jo, jo, ose mund të ishte sabotimi nga brenda, dhe dulën në Divjak. Në Divjak. Në Divjak dihet që vranë shefin e zëvendës shefin e policisë, i cili kishte dalë bënte, kishte dalë me detyrë, normalisht kishte dalë në bregdetit, që nuk nuk përbën asnjë gjë, domethënë. Tjetër gjë që edhe ai këto informacion që i dija unë si student duhet t'i dinte edhe ai. Po pra, kur dije ti student Tiranë, Po ai pra, atje? Po pra, pra duhet duhet t'i dinte edhe që aty e gjithçka pastaj ata morën peng njanin, morën peng tjetrin, ë më të fortën ë ë një një djalë nga fshati im. Po. Alamet djali, Alamet Kollosi ai, mundës martohej atë ditë. Atë ditë. Atë ditë. Po pse ditë e diel ishte? Ë, po siç duket, ditë e diel do të ishte. Po? Ditë e diel do të po? qenë dhe do merrte nusen nga ajo zonë atje. Dhe Xhevdeti kishte kishte marrë peng një atë policin që e mori me po? vete etj etj dhe kur arriti që do dilin në rrugë i doli këtij përpara me taksi. Taksi, taksin me nuse. Po ky djalë shumë i fuqishëm dhe edhe edhe doli edhe siç ma shpjegon vetë ky. Ta ka treguar ty? Po, po, po. po siç më thot, e, ky thot që e, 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 e bllokoi taksin dhe tha e, e, më duhet taksia, jam oficer sigurimit, e, sepse kanë vrarë Enver Hoxhën. Edhe tha ne ne shtangëm tha mori taksinë e iku. Unë me nuse ngela në këmbë. Ua, sa e bukur kjo dhe. Paktën po fatmirësisht ai, fatmirësisht ai nuk rezistoi. Nuk bëri, po pse ç'mund ndodhte? Mund ta kishte vrarë në vend. E kishte vrarë. Absolutisht po. Ah. Absolutisht po, mund ta kishte vrarë në vend. Atë edhe nusen ndoshta. Po nëse mbase me gratë s'merrej, mbase po të paktën këtë që rezistoi edhe mund edhe mund ta kishte vra. Ua, se ky ka qenë 2 metra djalë. Ky ky domethënë nuk bëri asnjë rezistencë. Nuk i bëri sepse i tha që Po nusja ishte me vello aty. Po patjetër më taksia. Shko, ua, kishte marrë taksin. Po, po taksin më mori taksinë e këtyre. Ua, ua, ua. E kupton. Pastaj ata i dihet, pastaj u çorganizu, shkoi uli, shkoi në u mbeti ka ajo shtëpia, mënyra se si u organizua atje, rrethimi, rrethimi etj etj, shkoi Blindi që do ta shuante me gjithë shtëpi. Pra u dogj, u dogj ajo filmi aty dhe dhe ai ai që ë ë Ai eksponenti që ishi infiltruar, po? ai doli dëshmitar dhe mund të jetë edhe kjo, domethënë u përdor edhe si dëshmitar sepse siç thanë ata në atë kohë, unë këto nuk i kam të lexuar, po siç thanë që ai kërkoi të dorëzohej, kërkoi takim me me Kadri Hazbiun, me me Kështu u fol, domethënë, nuk e di, unë paktën ato që i di, i di, ato që ju them, po them kështu, Dhe dhe u akuzu pastaj dhe u lirua dhe iku në punën e vet pastaj, masi mbaroi gjykimi, iku. Okej, do kemi ndërprerje publicitare, kthehemi sërish për çështjen e UÇK-së, në krerët e saj janë në Hagë. Publicitet. Për herë të parë në Shqipëri dhe Evropë, përmes aplikacionit IREA, zhvilluar nga Akinvest, mund të dërgoni para me MoneyGram në të gjithë botën, direkt nga telefoni juaj. Dhe kjo do të kushtojë sa gjysmën e komisionit që do të paguanit nëse ju do të shkonit në çdo sportel. Mjafton të shkarkoni aplikacionin IREA për Android dhe iPhone, të regjistroheni si klient dhe menjëherë do dërgoni para në të gjithë botën, me MoneyGram vetëm me gjysmën e komisionit. Bëj zgjedhjen e zgjuar, dërgo para me MoneyGram në aplikacionin IREA. Faleminderit, kthehemi në studio. Faleminderit edhe një herë institucionit monetar MoneyGram Akinvest që mbështet emisionin Dekalog këtu në Dritare TV me sloganin transfero shpejt, gjithmonë më shpejt kudo dhe kurdo. Ë zoti Shala, unë nuk kënaqem shumë me këto shpjegime dhe këto uh, histori që janë pjesë edhe studimeve të tua, uh, por kemi një çështje tani kombëtare që është shumë e diskutueshme. Krerët më të rëndësishëm, më të lartë të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës ndodhen në Hagë. Është gjyqi më i pakuptimtë dhe është një njollë e zezë edhe në historinë e Hagës edhe të historisë së drejtësisë ndërkombëtare. Unë e them shpesh që vetëm për 6 mil, për jo për 6 milion të vrarë nga nazizmi, që hebrej dhe për 50 milionë të vrarë në të gjithë botën nga nazizmi, që shkaktoi luftën e dytë botërore, kishim vetëm 12 eksponentë të nazistë në gjyqin e Nurembergut. Populli kosovar që mbrojti trojet e veta nga ai gjenocid ka atje 4, 5, sepse ka qenë dhe një person përpara, krerët më të lartë të UÇK-së. Ndjekim foton e parë dhe dua një koment. Ja, Kemi katër drejtuesit e lartë të UÇK-së që më pas i qenë dhe politikanët e lartë, zoti Thaçi ka qenë president, kryeministër president, por edhe tre funksionarët e tjerë, kryetari i Kuvendit. Tani si ka mundësi, çfarë po ndodh? Ju e përmendët pak që edhe institucionet e Organizatës së Kombeve të Bashkuara kanë filluar të çedojnë, kanë ato problemet e tyre. Si ka mundësi që këta që mbrojtën popullin janë sot atje dhe ata që e bënë ata Shiko, nga mënyra se si u fillua dhe se si përfundoi është një tragjedi e vërtetë. Gjykata e, e Hagës, po? Kot quhet Gjykata e Hagës o Gjykata e Kosovës. Është Gjykata e Kosovës. A... Është në rasti Gjykata e Kosovës? Po, është, është ngrit me është ngrit me ligj nga Parlamenti i Kosovës. Mirë, me parlamentit. Po. Është Gjykata e Kosovës. Por gjykon në Hagë për vendndodhje. Gjykimi atje janë ndërkombëtar, nuk janë kosovar. Është gjykata e që vepron në bazë legjislacionit të Kosovës. Po. Dhe ka personel ndërkombëtar. Dhe kjo është e keqja pastaj. Çfarë ndodhi? Ë është rasti në të drejtën ndërkombëtare, po, është rasti i vetëm Rast i vetëm, nuk ka rast të dytë kur një gjykatë ngrihet nga një shtet dhe operon një shtet tjetër. Me me operon në një gjykatë ndërkombëtare. Në një shtet tjetër. Por nuk ka nuk ka rast tjetër. Nuk është gjykatë ndërkombëtare. Është gjykatë shqiptare me legjislacion. Gjykatë shqiptare nuk është ajo se ata janë është gjykatë shqiptare. Asnjë nuk është shqiptar atje. Nuk ka është me personel ndërkombëtar. Po. Gjykata vepron në bazë të ligjeve të Kosovës. Po. Pra, pra, prandaj po të them unë ty sepse është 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 një akt themelimi në në Kosovë. Dhe prandaj po të them unë ty që në atë kohë i vetmi që e kundërshtoi këtë ka qenë Albin Kurti. Që mos e krijoni, mos e krijoni, mos e krijoni. Do të dëni vetë. Ja u tha këtë. Unë kam 100 rezerva tjera më pas, po, por udhëheqja e UÇK-së, domthon normalisht ish udhëheqja e UÇK-së tashmë ishin gjithë shtetarë. Po, ish udhëheqja. Dhe dhe me në krye Hashim Thaçin kanë luftuar shumë për ngritjen e kësaj gjykate me konsulencë ndërkombëtare. Dhe në atë kohë u arrit, unë kam ndjek situatën shumë edhe në atë kohë. Ashtu dhe u arrit, domethënë synimi këmbgulja amerikane më saktë. Ishte që ju duhet ta ngreni se s'bën se është më mirë të ngrihet nga institucionet e Kosovës, sesa të ngrihet të ngrihet me rezolutë Këshillit të Sigurimit. Sepse kishte rrezik të ngrihej me rezolutë Këshillit të Sigurimit. Që çfarë do thoshte kjo? Qofse do Kjo do atëherë atëherë do ishte pak a shumë si si këto gjykatat e Nurembergu. Si Nurembergu, si këto gjykatat e tjera që ndërkombëtare me status, si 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 gjykata penale për krimin në Jugosllavi. Po. Që është ngrit. Ai që u posaçërisht. Po, për gjykatat e posaçme dhe ajo do jetë do jetë ishte më keqe? Shumë më keqe. Po pse më keqe ajo do dënonte ata agresorin, jo viktimën. Shqiptarët u mashtruan. Udhëheqja u mashtrua. Ish udhëheqja e UÇK-së u mashtrua. Duke patur besim të madh edhe tek amerikanët, po edhe besim të madh te faktori ndërkombëtar, dhe synimi në fillim ishte që kjo gjykatë do të ishte e paanshme. Por në momentin që u krijua me ligj, po. pra dhe filloi veprimtarinë, këtu fillon gjithë problemi. Dhe menjëherë kjo gjykatë u infiltrua nga inteligjenca ruse dhe inteligjenca serbe. A prit këtu tani. Se kjo nuk mund të kalojë kështu me një me një fjali. Ma shpjego këtë, si gjykata që ka arrestuar dhe ka në proces krerë të UÇK-së është në ndikimin e inteligjencës ruse dhe serbe. Absolut, nuk diskutohet fare. Është nuk diskutohet, domethënë, si filloi, si si filloi objekti i punës së kësaj gjykate. Domethënë, nuk qenka gjykata e Kosovës, as ndërkombëtare, qenka gjykatë ruse. Në thelb është Dhe serbe. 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 Serbe në. Kjo është gjykatë serbe. Në thelb edhe kështu do dalë, ja më se do të do do dalin vendimet, edhe do dalin provat. Se si parashikon vendimet? E, sido që të jetë vendimi, tre çerek të dënimit këtyre janë me prova serbe, të inteligjencës serbe. Ua. Pra, ua. prokurori serb për krime lufte, po? Vukçeviq, me sa mbaj mend unë e ka, prokurori serb për krime lufte i ka vënë në dispozicion gjyqtarëve, prokurorëve të kësaj gjykate, i ka vënë në dispozicion të gjithë materialet për dënimin e këtyre. Bile, bile, a di se e pata konstatu në fillim unë këtë Landi, po? unë kam shkruajt shumë në atë kohë edhe për atë, edhe pa ajo që u quajt shtëpia e verdhë. Po, në Mat. Po të gjesh e gjen artikullin tim e, dhe Ishte një një kombinacion perfekt i inteligjencës ruse me inteligjencën serbe për ta detyruar perëndimin, pra nëpërmjet Dick Martit që e përdorën dhe në fund deshën ta vrisnin. E di ti që shërbimi inteligjent serb deshi ta vriste Dick Martin? Martin? Po, u zbulu, Martin? Po, u zbulua komploti. Inteligjenca inteligjenca zvicerane zbuloi komplotin dhe i goditi ata. Dhe çfarë donte ai? Donte donin ta ta vrisnin Dick Martin dhe faji t'i ngelej Hashim Thaçit dhe këtyre. Po, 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 për shpinë e verdhë. Jo për shpinë e verdhë, për për gjithë për gjykatën që u sepse raportin. Tashi një gjykatë ngrihet me objekt për rastin për një rast, pra ka patur krime lufte, ka patur janë bërë operacione e trafik organesh, trafik organesh dhe në fund asnjë nga ato nuk përmendet në në akuza. Dhe çfarë ndodh? Në momentin që këta prokurorë që u punësuan aty, ka një sërë prokurorësh e gjyqtarësh e gjitha, ku do t'i gjenin faktet kur s'kishin? Të tërë ranë në kontakt me inteligjencën serbe. Dhe kjo është e provuar. Po mirë tani, tash kanë deklaruar edhe në gjyq një pjesë këtyre që janë thërritur. Tani Amerika që ndikoi në Amerika ndikoi, Amerika ndikoi deri këtu. Ku është? Amerika ndikoi deri, po prandaj po, iku? Iku Amerika. Si na la? Na po, tradhtoi? Po, jo na tradhtoi ne. Po çfarë bëri? Në rastin e gjykatës u ngrit gjykata, synimi ishte që gjykata të të ngrihej gjykata. Po pastaj gjykata të të vazhdonte të vazhdonte dhe një prokuror amerikan që ishte, po? që e, për të mos dështuar vet, ai prokurori që donte të fuste në burg edhe edhe presidentin Trump. E prit Jack po, po se s'po më vjen tani. Ai prokurori, prokurori, prokurori amerikan, po. Të tërë provat i kanë marrë nga inteligjenca serbe. Ua. Të tërë. I kanë prova, dëshmitarët, përgjimet, të gjitha janë marrë nga dëshmitarët janë përcaktuar që duhet të thërrisni filan. Shiko, inteligjenca serbe ka vepruar edhe në Kosovë shumë. Dhe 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 gjithçka ndodhi dhe kjo në një farë mënyre Keq ta bënin këtë gjykatë dhe keq mos të bënin. Por këtu në fillim këta duhet ta kuptoshin qartë. Duhet të, të veshin kufizimet e duhura në edhe në një moment të caktuar këta mund ta zhbënin gjykatën. Mblidhej Parlamenti i Kosovës dhe e zhbënte gjykatën. Po pra këtë thotë, a mund të a mund të hidhet poshtë ky ligj? Absolutisht po. Po a, a e bën? Po sepse kush ta bënin? Po tani Albin Kurti e ka dorë. Gjysma i donin burg këta. Edhe kanë shokët e vet. A, mirë kjo. Ndryshe, Po mirë Albin Kurti sot se zgjidhja kjo është, të mbledhë parlamentin edhe ta zhbëjë atë ligj. Nuk nuk e bëjnë sepse sepse do ketë reagim ndërkombëtar. Prit prit mos e Po ai marrëdhëniet me Amerikën i ka cop cop. Mos e mos e prit mos e mos e gjykoni do do të shohim vendimet e drejtësisë. Kështu do thonë ata. Tani një pyetje kam unë, si e parashikon ti gjyqin, vendimin e gjyqit dhe ë përpara kësaj dëshmia e James Rubin, çfarë ndikimi do ketë? Unë po të them që dëshmia e James Rubinit është e, thelbësore. Është thelbësore sepse ajo rrëzon dy gjëra. Po? Rrëzon e para që ë kjo kupolë ishte ushtria çlirimtare e Kosovës ishte si si të ishte një ushtri ë siç e prete, siç pretendojnë në gjykim që ishte një ushtri që mund të kishte 40 vjet eksperiencë, Po? Që kishte gazerma, që kishte gjithë, pra të ishte një ushtri që që kishte zinxhir komandimi perfekt, gjë që nuk ishte vërtet. Po? Këtë e dëshmoi edhe para, edhe e dyta që e, duke e dëshmuar këtë, dhe e dyta që kjo ishte një organizatë kriminale. Këto të dyja në dëshminë e tij ranë. Jo dhe poshtë gjitha. Çfarë ai përdorin aty dolën po ta kesh parasysh sepse me një me një rast nga këto un kam qenë kam qenë edhe protagonist. Ë ai tha që CIA në atë kohë mori detyrë që duhet të verifikonte që kjo UÇK-ja, sepse e diti që Shtetet e Bashkuara të Amerikës në fillim UÇK-në e quajtën terrorist, organizatë po, terroriste. Sepse Serbia pat punu shumë. Serbia punojnë ata, nuk lodhen. Ata punojnë pa pushim. Ne merremi me njëri tjetrin. Dhe e, e, CIA u investua, u investua për të verifikuar pretendimet serbe dhe të ndonjë shërbimi që tjetër që i merrshin nga serbët. Nëse kjo e, kjo strukturë, nëse kjo strukturë e, është e lidhur me trafikun e drogës, nëse kjo strukturë e, sidomos Ka financim nga iranianët, nëse kjo strukturë ka infiltrime nga islamikët. Po? Të paktën edhe raporti i kësaj me LDK-n, në atë kohë me Ibrahim Rugovën. Nuk rezultoi. Një autoritet shumë i lartë i CIA-s, kur them shumë i lartë, ishte në nivelin e Euroazisë. Vjen merr kontakt edhe në shërbimin sekret shqiptar. Ah. Në vitin diçka 98, nuk më kujtohet muaji, po di që ka qenë ftohtë, ka qenë dimër. Unë në atë kohë isha shef në në drejtor në Elbasan dhe për shkak të origjinës time unë kisha goxha kontakte me këtë strukturë që ishte krijuar me me UÇK-n. Po. Kisha disa kontakte të mia. Dhe synimi im në atë kohë ishte ju ishit dhe vetë shqiptar i Kosovës. E, synimi im ishte në atë kohë që unë të furnizoja shërbimin me informacion të dorës parë në mënyrë që edhe mbaj mend kam fol edhe me me shefat kryesorë aty që o sot o kurrë po iku edhe ky rast dhe nuk e mbështetëm Kosovën, unë kisha parasysh eksperiencën e sigurimit që e stërviti stërviti dhe nuk vepruan asnjë ditë. Ah. E thash, o sot o kurrë ne duhet të bëjmë çmos që ta mbështesim sepse do persekutohen, do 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 bëjnë atë që kanë bërë, që dinë të bëjnë më mirë serbët. Kur erdhi, kur erdhi ky autoriteti shumë i lartë në shërbim, është njoh me këto. Ndër me tjera dhe ai kërkoi takim me mua direkt. Oh? Po, personalisht du të takoj nënkolonel isha në atë kohë, Shalën. Edhe më vjen në dijeni mu, thash, që, me thonë drejtën, ç'punë ka ai me mua, thash, Allah. Edhe në 98-ën kjo. Në 98-ën duhet të jetë, duhet të jetë ta them unë kohën. Do ketë 20 minuta takim. Cila është tema? 1 2 3. Këto, këto që Rubio i nxori në James Rubin. James Rubin i nxori në në dëshminë e tij. Në dëshminë e tij në Hagë. Pra, çka ka verifikuar CIA. Erdhi ai burri i botës. Gjithë e shoqëroheshin nja 4-5 nga ato që nga ato fuoristradat që i fillonin këtu e mbaronin 8 metra. Po, siç i kanë amerikanët çdo gjë po, kështu po, të madhe. Po, edhe erdhe do hyshin ka ato zyrat tona, që aty zënë me zor një Fiat. Dhe zyrë kishim në atë kohë shpinë e Shefqet Vërlacit. Wow. Më vonë në Elbasan. Në Elbasan. Shpinë e Shefqet Vërlacit. Po, i shpinë që ishte po, ju kthy pastaj. E se ai ai ka pasur si të ka thua kala shtet brenda shtetit. Jo, më, jo, jo në kala, jo, ishte ishte jo, ishte shtëpia pionierëve që i thoshin dikur. Jo, kala, kala domethënë kishte bërë një mur rrethues. Po. Ai ishte shtet brenda shtetit. Dhe u hapën sytë gjithë sepse ishte mund ngjit me kafen me kineman. U që nëse u bën këto biseda. Unë kam dhënë dëshminë time, jam intervistuar. Intervistuar? Jam intervistuar. Çfarë mendimi ke për këtë, çfarë mendimi ke për gjitha këto çështje? Të pyeti konkretisht për për raporte për drogën për këto? Për gjitha. Dhe si ishte përgjigja juaj? Po, po përgjigja ishte që këto janë shpifje serbe gjitha. Ah, bravo. Janë të gjitha serbe. Bravo, Dhe ku erdhi puna për infiltrimet edhe nga islamike dhe nga këto, këtë kjo ju intereson atyre, Bile maj mend i kam thënë një shprehje kështu, në qoftë se ju nuk do ta mbështetni edhe këtë herë, nuk është ndonjë çudi që të vinë edhe islamikët ta mbështesin. Me të thënë drejtën, dësha me ia fut pak frikën. Kesh, kesh, dhe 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 këtë shprehje kam përdor. Nuk po them tjetër ça, se vumë edhe një bast me atë bile. Edhe edhe unë fola Kush e fitoi? Edhe dhe dhe Bastin kush e fitoi? Asnjani. Asnjani. dhe unë dhe unë ë Do në një farë mënyre ke dhënë dhe ti dëshmi për CIA. I thash, i thash, po CIA po aty ishin gjithë shërbimi, elita ishin disa përfaqësues të shërbimit sekret shqiptar. Ishin zyrtare, ishin zyrtare, ah. zyrtare, se unë jo me CIA-n, po mas më s'marr kontakt nëse nuk më lejon pozicioni zyrtar. Po, patjetër, patjetër. Ashtu, dhe aty unë thash, do flas për gjë, thash unë, do flas unë jam vetë me origjinë kosovar thash dhe unë do flas si kosovar thash, nuk do flas më si shef i shërbimit, me, me çliru i çik edhe këta nga kjo ndjenja edhe ata një skuqe, një zverdhe, unë hyna drejt, bam bam. Shumë mirë. Dhe kam përdor një shprehje të tillë, Landi se po përdor për herë të parë. I thashë, se tha, po ja, tha, ne në fund, ja ne do t'i shohim këto gjëra, po nuk është se i kemi në dorë ne. Ju s'i keni në dorë, ju kur doni për 24 orë rrëzoni qeveri, kam thonë, shprehimisht kështu. Uh... Ai u çu n'kam, pastaj ka ka kështu dhe tha, tha, qenke djalë i sinqert. Atëherë u shkriva dhe unë, thashë. dhe këto më pas që ndodhi, pas, nuk e di se sa ka zgjat, Duket ata i kopsitën, unë mund të isha njëri nga intervistuar, mund të ishin, nuk e di se, po unë pak të isha nga kryesorët që kisha informuar shërbimin tonë që shiko ne duhet të merremi me këtë çështje dhe linjat funksionojnë kështu, sepse nuk nuk e dishin saktë mënyrën, sepse shumë hiq hiq ishin si Nëse po të bëj një pyetje kështu, nëse të thrasin ty si dëshmitar në Hagë, do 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 të dëshmoje? Pa çfarë do dëshmoje? Patjetër do të dëshmoja. Unë un kam shumë për të dëshmuar, po veprimtarinë në atë kohë jo të gjitha se mund mund të kthehesh edhe i akuzuar, jo vetëm dëshmimin. E kupton? Kthehesh i akuzuar. Po ne ne kemi për akuzuar ti për ne mbrojtur popullin e Kosovës. Ne pikërisht. Ti ishe i Kosovës. Unë kam thënë që do mbroj edhe mbroj fisin tim, mbroj familjen time, mbroj shumë mbroj gjitha. Ti do doje të dëshmoje? T'i thoshe këto të gjitha? Absolutisht që po të m'i kërkoshin do t'i thoja. Se Fatos Klosi do jetë dëshmitar, i avokat, po do jetë dëshmitar. Po normal, normal, edhe nuk është ndonjë çudi që Fatos Klosi ta dëshmojë këtë, që po Jo, do të e ka thënë vetë ai edhe këtu, këtu në këtë studio, në në këtë e ka thënë që do në këtë në këtë po, televizion e ka thënë. Din edhe shumë se sigurisht që ka qenë shefi i shërbimit. Po jo, po flas që dhe dhe si si rrodhën ngjarjet e, e Amerika përfundimisht krijoi idenë e saktë çfarë është UÇK-ja. Dhe nuk ka zgjatur, nuk e di sa kohë ka zgjatur, po? por e, u bë një takim një nga ato në kohë që u quajt Richard Holbrooke. Po. Ai që shkoi atje. Vajti në Lunik. Po. Dhe bëri një takim. Aty pastaj u përmbys. Kaq ishte filmi. Kaq ishte. Foto tjetër? Nëna e Hashim Thaçit, shiko sa ça bluze e bukur. Gjithë krerët e UÇK-së që janë në Hagë. Ë? Ça simbolike. Po, kjo vujtin në kohë të luftës edhe po vunë edhe në kohë të demokracisë, domethënë, dhe kjo është vujtja më e madhe është tashi, jo atëherë. Se atëherë kjo ka qenë e qartë se ça rrugë ka filluar Hashimi, por që mund të jepte edhe jetën, po të bësh gjithë ato sakrifica dhe në fund të përfundosh si i akuzuar, kjo është pastaj Më bën përshtypje edhe edhe shqiponja, pothuajse gjysma e shqiponjës është koka e Skënderbeut. Po, është Foto tjetër? Komp kompozim. Tani, kjo është faqja e parë e gazetës Koha Jonë, 25 mars, 24 mars ishte sulmi po, po, i po. NATO-s mbi Serbinë. 100 raketa mbi Serbinë. Po, atëherë ishte, ne habitshim, e habitshim, domethënë, mbaj mend në atë kohë në shërbim, në u bë një mbledhje urgjente, po? do, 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 do filloj sulmi sonte, kështu, kështu, kështu. E dinin përpara ju apo? Po, na u tha. Përpara. Na u tha që. Ça date? Na u tha që do filloj sulmi mbi Serbinë. Po jo, sa ditë para e kam fjalën. Po, nuk diskutoj me ditë, diskutoj me orë. A, me ose, orë, po. ose me minuta. A. Nuk diskutohet sepse edhe ne do Po këtë e ndinim ne me orë, me orë ne gazetarët jo, dinim. Jo, nuk, nuk kam pse, unë po them ça di në të vërtetë. Zyrtare. Zyrtare. Dhe unë atë kohë rrija në Elbasan dhe çdo natë në darkë ne i shifshim nga ballkoni avionët që kalonin. Uh, avionët si ishin nga Italia? Nga Italia ose ose këtej nga nga Kreta, nga diku këtej, po avionët bombardues, e kupton, avionët bombardues. Çdo natë ishte ora se bombardimet kanë vazhduar 78 ditë. 78 ditë, po. 78 ditë. Dhe çdo darkë dhe vetëm natën. Dhe vetëm natën dhe rezultatet ishin ato që ishin, që e detyruan atë të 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 gjunjëzohej. E shkrin. Mos shiko, ata e shtrinë, po edhe ata ishin përgatitur për atë ditë. Dhe ishin përgatitur ata? Ishin përgatitur dhe ata i trem, nuk i tremi, domethënë, bombardimi luajti rol të rëndësishëm, është ai që quhet e, goditja e qendrës së rëndesës së këtyre objektet kryesore, vendimmarrëse e tjera e tjera, televizionit e e tjera. Televizioni shtetëror. Po, edhe edhe në në Kosovë, edhe në në Beograd. Beograd. Dhe ajo luajti ideja pastaj sepse 70 askush s'e kishte llogaritur që mund të vazhdonin fushata 78 ditë. Po po, e gjatë, e gjatë. Shumë e gjatë është. Dhe u po u hodhën në tavolinë planet për ndërhyrje tokësore. Në fakt një vend quhet i çliruar ose i pushtuar kur hyn këmba ushtarake. Ta vetëm vetëm me bombardime kaq. Dhe dhe kjo dhe mbasi ata u bindën që do të shkojë këtu dhe që edhe një presion pastaj që i lanë në baltë edhe rusët, i thanë në fund që ne dhe këtu e patëm dhe ajo dhe Rusia ishte cop cop. Po, ishte në edhe aty desh të pushtojë aeroportin e Prishtinës. Me atë gjendje. Në atë gjendje, në atë gjendje. Foto tjetër. Dhe më është dash mu e, për ta vazhduar, po? unë në atë kohë erdha nga drejtori i, i shërbimit informativ të Elbasanit, erdha drejtori i policisë kriminale në qershor. Dhe pas jo më shumë se sa një 2-3 javë, ë Kosova ishte çliruar, unë e kisha ëndërr të shkoja një herë në Kosovë. Kur shkove? Dhe unë vajtjen e parë në Kosovë e kam bërë si si autoritet zyrtar. Domethënë, unë si drejtor i policisë kriminale mora gjithë shefat e sektorëve që kishim rreth 7-8 shefa sektorësh, një ekip i madh e do të bashkëpunonim me ata për luftën kundër krimit. Dhe kur kemi shkuar atje, do të ketë qenë nga korriku ose nga gushti. 99 gjithmonë. 99, 99. 99, domethënë i bie pak para pas çlirimit, qershor, 10 qershor u po, çlirua. Po, me, me nga 25 qershori kam filluar drejtor krimesh dhe dy, ka qenë ose në korrik ose në gusht. Dhe dhe mbaj mend kur ulshim në tavolinën e bisedimeve, unë kisha ekipin tim, këtu ishte një rus, një anglez, një amerikan, po, një gjerman, një grek. Rusët pastaj e panë ç'panë mas mas disa muajsh, sepse është investim i madh, madh, sepse secili vend duhet ta mbante me buxhetin e vet të ushtrinë që kishte atje. Edhe rusët më pas u tërhoqën pastaj. U tërhoqën sepse s'kishin. Shkove në Podujevë në jo, vitet e parë? Jo, po atëherë nuk kam, kam shku më vonë. Ke shkuar, po, po, te rrënjët atje? Po, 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 ke shkuar? Po, po, kam shku. I ke gjetur shtëpitë të gjitha? Po, shtëpitë ishin të rrafshuar, mulliri ishte i rrafshuar, po zonë alpine, ajo zona ku ishte, zonë shumë e bukur. Ah. Kam shku, me thënë drejtë, kam shku në dimër dhe ishte bora deri në brez. Foto tjetër? Tani, ë koha e qëndrimit të kryeministrave të Kosovës në detyrë. Hashim Thaçi është më shumë, po po ja merr Albin Kurti. Si e vlerësoni qeverinë e Kurtit se e para qeveri që është kundër Amerikës, që ka prish marrëdhëniet me Amerikën? Unë nuk them që qeveria e Kurtit e, ka synim me prish marrëdhëniet me Amerikën. Po jo, e i prishi. Nuk është se i ka prish, ne na interesojnë shumë marrëdhëniet e Kosovës me Amerikën, qeveritë vijnë e vijnë. Qeveritë vijnë e po, vijnë. Po, Kosovës ka prishur ai, s'ka prishur po, marrëdhëniet e veta. Po, bëhet fjalë për popullin e Kosovës dhe shtetin e Kosovës. Shiko, duhet të jemi në analizë objektive, puna që ka bërë qeveria Kurti për vendosjen e rendit dhe të sigurisë. në Kosovë dhe në Mitro dhe në pjesën veriore është e pa e pa konceptueshme. Landi. Po? Do ta themi realitetin ashtu siç është, është e pakonceptueshme. Deri deri para se të vinte Kurti, nuk kaloje dot një forcë policore, nuk nuk shkonte dot andej. Mitrovicë. Dhe vendkalimet kufitare ata i pushtoshin sa herë doshin. Dhe është po sot sot e, policia kontrollon gjithçka. Po, po mirë, mirë kontrollon, po ti ke prishur marrëdhënie me Kosovën o Xhavit. Dora. Ë kjo ishte një problem, kjo ishte një problem i madh ë sepse edhe amerikanët dhe europianët donin që kjo të zgjidhej nëpërmjet nëpërmjet bisedimeve. Nëse do lihej për të zgjidhej kjo punë me bisedime, do të ishte çik Një garanci e Kosovës ishte Amerika. Po pra po. Me Amerikën ai i ka shkatërruar marrëdhëniet. Tani si? Nuk i ka shkatërruar marrëdhëniet. Ja i ka prish marrëdhëniet ai. Nuk e. Ja, jo, jo. Zoti zoti Shala. Tani këtu këtu të kundërshtoj unë. Ai ishte i pari politikan unë nuk jam fare unë nuk jam fare dakord me mënyrën se si po e menaxhon këtë situatë raportet ai. Nuk jam fare dakord. Atëherë ke drejt. Por, po jo atë tjetër. Në raport me sigurinë, po flas në raport me sigurinë. Po me sigurinë, tani Ti e di që u bë një anketim, e, nuk e ka bë Kosova, e ka bë Gallupi. Po, por e, domethënë që janë anketuar qytetarët e të gjithë vendeve dhe Kosova dilte me me më e mira për sigurinë në Europë dhe e treta në botë. Me inter, me e treta në botë një një për siguri. Ka, po mirë mirë që ka ka këto probleme. Po, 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 po. Se kjo, shiko, siguria Landi, siguria është edhe perceptim. Është edhe perceptim. E kupton, e percepton kështu dhe qytetarët atje e perceptojnë veten sigurt. Okej, okay, foto tjetër. Ismail Kadare, UÇK-ja është dalëzotëse e kombit. UÇK-ja u shfaq si shpëtimtare e kombit shqiptar. Me rolin e saj kolosal historik, UÇK-ja bën pjesë në historinë morale të kombit shqiptar. Thënie lapidare. E padiskutueshme. Kosova, UÇK-ja, pa UÇK-në Kosova do të E tha Wesley Clark. Nuk do ishte kjo që është. Ata pse nuk ndërhyjmë neve tha në Siri, në Siri tha. Opozita, ish opozita, domethënë se s'ka më tani asgjë atje. Përfaqësuesi i opozitës tha, han kroasan tha në hotelet e Parisit tha. Po, po, Ndërsa po. shqiptarët tha erdhën tha nga gjithë anët e botës në Amerika dhe luftuan tha. Po, dhe ne prandaj mbështetëm tha. Dhe prandaj se fitojnë ata. Po pra. Po neti duke në Katar po, duke. Po UÇK-ja sot të jetë bankën e të akuzuarve? Kjo është fatkeqësi e madhe, Landi dhe sido që të vejë ai vendim gjykate, unë besoj Si e parashikon? Unë besoj që rrezik Hashimit t'i ngeli në fund ajo ajo ë nuk du të bëj atë mund t'i ngelet në fund ajo pse ka komunikuar me dëshmitarët. I kanë jo, një akuzë. Do të dënohen e parashikon? Me kështu si po shkojnë provat, e domethënë provat e mbrojtjes. Është një përmbysje e madhe. Është një përmbysje e madhe. Shiko, po ra kjo që dëshmitë kryesore po rrëzojnë. Po ra që që UÇK-ja ishte hierarkike e, klasike. Po. Pra, zinxhiri komandues funksiononte në rregull, që po. që s'është e vërtetë. Sepse Hashimi nuk kishte pse ikte nga Rambujeja, të vinte në Shqipëri, malit dilte matanë të komune, të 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 konsultohej me komandantët e vendor dhe të shkonte prapë të firmoste. Po të ishte vendoste vetë, thoshte kështu si them unë edhe u kry puna. Foto tjetër? Shiko. Kjo është epike. Ka provë? Kjo është epike. Tani a ka provë më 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 të fortë se sa kjo se çka ka ndodhur? A ka provë kjo? Kjo është një nga miliona prova. Me këtë duhet të merresh gjykata dhe kur është ndërtuar ajo gjykata është ndërtuar për gjetë edhe për gjetë edhe edhe këtë kush është në krye të turmës. Po. Pavarësisht se mund të ketë drejtuar turmën, me gjetë edhe këtë kush është, me gjetë edhe edhe ata që rrinë atje më qef nëpër dritare atje dhe që kërcënojnë njerëzit, kjo gjykatë ishte bë për krime lufte në Kosovë. Po, po. Por, ça bon ata? Se punun, punun ata matanë, punun shumë dhe i thanë nga, nga 98-a, po? dhe në, domethënë, e kufizun në një, në një periudhë, veprimtarinë e gjykatës në periudhë dy vjeçare. Po? Jo, jo më herët, se UÇK-ja ka datu më herët. Po. Pra, synimi ishte që ata të dëmtoheshin sa më pak dhe në qendër të vijë Shiko, Landi, e, Vučići ka qenë ministër i propagandës i Millosheviqit. Po. Ka qenë Gebelsi i Millosheviqit. Siç ishte Gebelsi për Hitlerin, ka qenë dhe e, me atë që ka bo ai dhe marr deklaratat e gjitha dhe ai mund të ishte i, pan, i, i mund të ishte i akuzuar nga kjo gjykatë. Po jo Hashim Thaçi. Ore, le ta le ta akuzosh që Hashimin ata se s'kan ça i bëshin, nuk kanë ça i bëjnë më, po kështu si u bë vetëm me Hashimin edhe vetëm me këta dhe asnjë nga pala tjetër, kjo nuk ka sens ku të rri. Dhe prandaj prandaj duhet duhesh marrë një vendim, duhesh marrë një vendim për ta për ta zhbërë atë. Besoj ne nuk kemi foto tjetër. Po, më bëshin nga regjia se kemi foto tjetër. Tani, për ta mbyllur këtë bisedë shumë interesante, ë kishte përpjekje Trump për ta mbyllur luftën në Ukrainë, po s'arrit dot. Trump tha do ta mbyll për 24 orë. Po. Por që gjithë dishim që ajo fjala e Trumpit është është për konsum elektoral. Se nuk edhe edhe me pas në dorë butonat, po. nuk e, nuk e mbyll dot sepse do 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 shkruan, do bën ca marrëveshje, do nënshkruan ca që i kalon 24 orëshin. Sikur i ke marrë gjitha vendimet. Kështu që Trump ndoqi një stil. Trumpi ka një ka vepruar si një si një gjeopolitikan i shekullit 19. Domethënë që nga që në momentin që ai filloi do marrim Groenlandën, do marrim Panaman, do marrim këtu, ai dha oksigjen. I dha oksigjen, morën oksigjen këta liderët e egër, që nga Putini, që nga Xipingu, të gjitha morën oksigjen këta. Domethënë këta e panë që rendi botëror shtymën e fundit po ja jep Trumpi. Atij rendi që kishin qenë Amerikën, duke menduar që do bëhet një rend tjetër, po do ketë po Amerikën, po nuk të lejnë më ata. Dhe dhe çfarë bëri? Er, Trumpi e, u përpoq të mbante një pozicion, pozicionin e një arbitri dhe me me mënyrën e vet të komunikimit ai kështu veproi. Domethënë që i tha sus Ukrainës, edhe Rusisë e, e joshi Putinin disa herë, i ka dhënë disa herë shanse Putinit, mor me lep, ke parasysh levdatat, se s'du t'i përmend këtu. Pra që Putini të ulej në tavolinën e bisedimeve dhe të mbylli kjo, sepse Amerika don ta mbylli shpejt, se nuk e ka hallin ke Rusia, Amerika. Me, me Rusinë thotë le të merret Evropa. Amerika ka hallin te Kina, e ka hallin në zonën e Indo-Paqësorit. Atje është problemi, atje është jugu global. Jo, sa do zgjas lufta në Ukrainë, zoti Shala? Lufta në, në Ukrainë ka ka mund të përfundojë vetëm në këtë mënyrë. Si? Nuk është kollaj t'ja ta ta kthesh, domethënë tash tashmë që ai Putini orientoi gjithë industrinë në industri ushtarake, ai nuk do synojë, bile ai mund të synojë që të hapi një konflikt tjetër para se të mbyllet lufta në Ukrainë. Kur ta sigurojë edhe punën e Ukrainës, do synojë të mbylli të hapi një konflikt tjetër sepse gjithë këta ushtarë që janë rekrutuar, gjithë ata ajo industri që punon për luftën, Nesër ngelen gjithë pa punë dhe e përmbysin Putinin. Kështu që ai atij i duhet një luftë tjetër dhe ai po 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 bëhet gati për këtë punë. Por nëse do ta bësh, kjo punë bëhet vetëm kështu. Ajo Trumpi është mjeshtër i, i që i njeh e, aspektet ekonomike. Duke qenë nga bota e biznesit, i, i njeh këto. Vetëm një unison, një politikë e përbashkët e Shteteve të Bashkuara dhe Europës, duke vendos sanksione jo vetëm ndaj Rusisë, Rusia është imune gati nga sanksionet, ndaj vendeve të dyta dhe të treta, aktorëve të tjerë shtetërorë dhe jo shtetërorë që furnizohen nga Rusia. Veni sanksione Kinës, që mos marrin më karburant, veni sanksione Indisë, që mos marrin më. Në momentin që se këto janë indirekt financuesit e luftës. Sepse ato i marrin miliarda. Po mirë, po unë s'kuptova atë që avion dronët rusë kaluan hapësirën ajrore të, të disa shteteve evropiane në kufi dhe s'ndodhi asgjë. Është shumë normale Pse? që Europën çështja e dronëve e zuri të papërgatitur. E zuri të papërgatitur. Bile, që ta dish ti, aty, aty hynë 19, u rrëzuan 4, po kanë qenë nis 92. për të hyrë. 92. 92 dronë dhe këtë e ka deklaruar Zelenski. Po këtë e ka deklaruar Zelenski. Po, pra, kanë qenë nis sot 92 dron për të kaluar në Poloni, Poloni. dhe dhe kaluan 19 pjesën tjetër e rrëzuam ne thotë. Nuk arritëm dot t'i rrëzojmë gjithë. Po ky është tamam sulm. Po sulm, agresion. Ata ishin, nuk ishin të armatosur si dron. Po mirë, mirë, ai ishte agresion. Ajo ishte, shiko, për mua ai luajti një rol pozitiv. Pse? E, e zgjoi. Testoi. E testoi dhe e zgjoi, i tha këtyre që s'jeni kërkun. Dhe menjëherë mas kësaj, Europa punë ditësh ka marrë masa të jashtëzakonshme. E para filloi atë masat kanë qenë në tre nivele. E para në aspektin e legjislacionit ndërkombëtar dhe sigurisë ndërkombëtare, po. Estonia kërkoi mbledhjen e Këshillit të Sigurimit dhe pat debat të madh dhe u akuzua Rusia për sidomos për avionët në Estoni, por edhe për këto të Polonisë. Se Polonia e dyta, e dyta ishte në kuadrin e, e, e mbrojtjes kolektive, pra e, u, u kërkua mbledhja e aleancës për konsultim bazuar në nenin 4 të, të, të asaj, dhe aty iu bë të qartë Rusisë që përveç nenit 4, ne nëse përsërisin duhet të aktivizojmë nenin 5, që neni 5 është gjithë bllok kundër asaj. Dhe e treta që është nga më kryesoret, filloi operacioni Roja Lindore. Operacioni në thelb Roja Lindore. Është modeli i një operacioni që këta patën bo më përpara me rojen e Baltikut, kur po ta kesh parasysh kur anijet gërmuan dhe thynë ose këputën infrastrukturën kritike, ato kabllot e komunikimit e gjithë. Dhe në atë kohë u krijuan këto shërbime me dron, me anije, me nëndetëse që patrullojnë dhe nuk ndodhi më. Këtë tashmë synimi është për krijimin e një atij që quhet mur dronësh. Çfarë do të thotë mur dronësh? Do të thotë që Jo, jo, mur, nuk është koncepti ajo. Është koncepti është me me masa. Pra, e pra, ti, ti të kesh, ti të kesh radarë të fuqishëm, të kesh interceptimin, të kesh identifikimin, të kesh gjitha edhe të kesh edhe para se të vinë tek ty. Para se të vinë. Dhe kjo ky mur dronësh, pra këto masa do të fillojnë nga nga deti i veriut dhe deri në deri jo, në Jo, duket jo që ne ne si Shqipëri domethënë jemi out fare. Kur ndodhi kjo me Poloninë, imagjino çfarë çfarë mund të bëjnë këtu. Se edhe Polonia vend anëtar i NATO-s. Po, po, Polonia, shiko, Landi, a di ku e quaj defektin më të madh këtyre unë? Se ka 30 e sa milion banorë Polonia, nuk është. Defekti më i madh është kjo. Ë inteligjenca e Ukrainës janë mjeshtra, me thënë drejtën. Dhe ata që bën, ke parasysh para disa muajsh, para 2-3 muajsh, ata bënë ata invazionin me dron të armatosur kundër kundër avionëve strategjikë nëpërmjet spionazhit në Rusi. Po, po, dhe dhe ata e futën arritën t'i t'i pozicionojnë dronët atje ku duan dhe godit. Që në atë kohë NATO-ja duhet kishte vënë, duhet të kishte ngrit alarmin. Çdo aeroport duhet duhet le që duhet fillonte një krehje territori një herë, sepse këtë metodë nga dulën dronët në në Danimarkë. Nuk erdhën nga kufiri, janë ngrit brenda. Pra këtë stil, këtë modus operandi e kanë përdorur rusët për t'i tregu këtyre ose proxy-t e rusëve për t'i tregu këtyre që shiko ne ja u bëjmë, sepse ata dronët dronët ecin me drita natën, pra për t'u identifikuar, domethënë nëse duam t'ju bëjmë dëm, ju bëjmë. Pra, pra duhet t'i duhet ta kishin duhet ta kishin bë, po megjithatë Landi më mirë vonë se sa fare. Okej. Okay. Zoti Shala, nuk mbaron intervista, do do të ftoj përsëri unë, do të ftoj. Kismet, kismet. Jo kismet, jo, më më do më japësh fjalën mua se do, do ishte me të vërtetë shumë interesante, të falenderoj shumë për këtë bisedë shumë dimensionale në fakt, shumë dimensionale. Faleminderit. Faleminderit. Të nderuar teleshikues, ky ishte emisioni im për sot nga unë Roland Qafoku, mirupafshim.